Avokati popullit Iglit Otozani ka siguruar personat e strehuar në ambientet e ish konviktit të shkollës mesme të hoteleri turizmit në Tiran, se institucionin që a i përfajson nuk do të pranoj asnjë dëbim pas zgjidhur më parë çështjen e strehimit. Në gjatë një takimi që pati me familjarët, Otozani tha se po bashkëpunohet edhe me institucionet të tjera për zbatimin e kritereve dhe standardeve ndërkombëtare. Ne do ta monitorojmë hap pas hapi bashkë me shoqërinë civile, besoj, të gjithë procedurat që do ndiqen ndaj jush. Ne kuptojmë që është legjitime që kjo shkollë të kthehet në shkollë. Çdo lëvizje e qytetarëve të kryhet duke siguruar më përpara një strehim adekuat, të përshtatshëm dhe dinjitoz. Totozani paralajmëroi se nuk do të pranojë asnjë zgjidhje në dëm të familjarëve të prekur. Asnjë lëvizje që nuk do të përmbajë këto procedura, që nuk do të respektojë këto standarde ndërkombëtare, nuk do të jetë e pranueshme për institucionin avokatit popullit. Dhe besoj edhe për shoqërinë civile. Janë 23 familje që janë drejtuar avokatit të popullit për ndihmë pas vendimit për kthimin e ish konvikteve në ambient të përnjësit.